Këta tre përbërës të kombinuar ose veçë veç mund të ndihmojnë në një sërë sëmundjesh. Lëngu i limonit përdoret në mjekësinë tradicionale se diaforik dhe diuretik, si mjet për shpërlarje të fytit, losjon dhe tonik. Kripa është domosdoshme për trupin, si dhe uji e oksigjeni. Trupi juaj ka nevojë për krip, për funksionim normal, por kripa e tepërt mund të shkaktojë stres në zemër. Është më mirë të përdorni krip Himalaje në vend të kripës së zakonshme në truez. Piperi i zi është përdorur edhe si ilaç tradicional për një kohë të gjatë. Prandaj, nuk është për të habitur që ky kombinim mund të ndihmojë në luftimin e sëmundjeve si më poshtë: dhimbje fyti, kishni gurë të tëmthit, aftat në gojë, humbje peshe, nauzë ndihmojnë në largimin e ftohjes dhe gripit.